Gjykata ka vendosur të kursej Rexh Biberin, kreu në bashkisë të Tropojës, duke lën atë në masën e sigurisë rreth shtëpije, ndonse akuzohet për 3 vepra penale. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në Tiranë ka regjistruar procedim penal për Rexh Biberin dhe Abedin Kërnajn për veprat penale shpërdorimi detyrës, prerje e palishme e pyjeve dhe shkatërimi pronës i bazuar në aktet e procedimeve të mëparshme që ishin dërguar nga prokuroria pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm në Kukës dhe gjykatës së rrethit gjyqësor Tropoj. Bazuar në hetimet e kryera, është zbuluar se Biberi dhe Kërnaj kanë kryer veprime dhe mosveprime duke mos përmbushur detyrën për miratimin e rregullore të zhvillimit të territorit gjatë procesit për hapjen e rrugëve sipas projekteve të miratuara nga Këshilli Bashkiak. Punimet për ndërtimin e rrugëve stacioni Linges Palxhguri Lules dhe stacioni Anies Palxhguri Lules janë bërë në mosprëputhje me aktet ligjore dhe nënligjore, duke ngritur dyshime për shpërdorim të detyrës dhe shkelje të ligjit. Për këtë arsye, gjykata e shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Kukës ka vendosur masën e sigurisë arrest shtëpie për Rexh Biberin.